Mirë, dëgjues, jemi rikthyer në studio, ashtu sikur se prezantova edhe pak më lart, do të flasim për një temë që ka mbështypjen të gjithëve, ne na prek të gjithëve, absolutisht që puna në vendin ton tani më është problematik, nga ana tjetër kemi shumë po shumë njerëz të cilët punojnë me orare të zgjatura. Po nga ana tjetër, OBSH-ja ka bërë një zbulim ku thuhet që puna me orare të zgjatura po vret mijëra njerëz çdo vit. Vakt vin shifra alarmante, nga ana tjetër ne diskutojmë këtë mëngjes me sociologën Entela Binjaku që rikthehet pas një kohe të gjatë. Mirëmëngjes i dashur. Mirëmëngjes, faleminderit shumë për ftesën. Si jeni, në shëndet Entel? Mirë shumë. Kjo në fakt është pyetja që i drejtoj çdo të ftuari që vjen në studio, kohë të vështira, COVID-19 duket sikur është zbehur, por nga ana tjetër paniku ka mbështypjen që është mbetet akoma, si mendon? Po, ndoshta nuk e manifestojnë të gjithë, po sigurisht kategoritë të ndryshme shoqërore e reflektojnë në mënyra të ndryshme. Ka ndërta që vijojnë të mbeten, të themi, skeptik, të friksuar, të shqetësuar, janë gjithmonë në dilemë se çfarë do të vijë. Ka të tjerë, për shembull, që pyesin atë ka zënë ky i riu, ky virus i ri. Po. Ndërsa sigurisht ka edhe një kategori që janë më indiferent ose që e kanë kaluar, ndjehen më të sigurt. Kështu që në vijë të përgjithshme panorama është alarmishme. Edhe unë bie dakord me ju që jemi pak më të lirë nga ajo frika që kemi patur në të njëjtën periudhë vitin e kaluar. Kam përshtypjen, dua të pyes përpara se të shkojmë tek studimi i fundit i bërë nga OBSH-ja, COVID-19 duket që ka lënë një shenjë të jashtëzakonshme në gjithë secilin nga ne. Tani më në optikën e çdo njerit nga ne shikojmë shumë mirë se si njerëzit as nuk mbajnë maska, grumbullohen. I ka lodhur COVID-19 njerëzit? Apo është një manifestim, o? Mendoj që mënyra se si sillemi është tregues i disa elementeve. Për shembull, disa janë më të edukuar në pikpamje të respektimit të rregullave. Disa të tjerë janë më skeptik ndaj rregullave, nuk i besojnë ato. Dhe të gjitha këto, mbajtja maskës, distancimi social apo ruajtja e higjienës së duarve veçanërisht, në njerëz të ndryshëm reflektohet në mënyra të ndryshme, por un jam dakord me ju se ai takon mënyrës se si COVID-19 ka ndikuar veçanërisht në psikën e shumë prej nesh. Shoh njerëz të cilët veçanërisht ata që e kanë kaluar COVID-in, në shfaqin shenja që lidhen me lodhjen, lidhen me harresën, lidhen me një lloj paniku të brendshëm që kanë hera herës ose në një lloj ankthi. Exact. Si kundër ka të tjerë, të cilët janë, të themi, më të qetë, thonë, më e keqja iku, hajde të shohim përpara dhe mezi shpresin të tregohen të lirshëm e të lirë. Entel, mendon që i ka bërë më individual COVID-19 njerëzit apo është ajo që ka mbaku më lart, janë të lodhur dhe tani më? Nuk mendoj se jemi të lodhur, sesa mendoj që izolimi po lë gjurmët e veta dhe efektet e veta. Duke qenë përgati muaj të tërë të shkëputur nga grumbullimet, nga komuniteti në përgjithësi, ne kemi filluar të stepemi disa njerëz, për shembull, preferojnë të qëndrojnë më shumë të izoluar sesa të bashkohen me këto grumbullime, apo ka të tjerë të cilët ndjehen disi të përjashtuar nga grupi nëse bëhen pjesë menjëherë. Sikundër, ka edhe të tjerë që janë shumë të dëshiruar për të kaluar atë vetmin e kësaj periudhe të gjatë edhe për të bashkuar me të tjerët. Por në konstatimin tim, sikur izolimi ka bërë të vetëm dhe preferojmë më shumë të qëndrojmë se cilin punë e vetë ose në ata hapësirën e vetë personale. Kjo që ishte kaq e vështirë të vendosej vitin e kaluar, tani ne po shohim që njerëzit e ndjekin, në njëherë kërkojnë, por janë më të mësuar me to. Një vërtet. Mirë, nga COVID-19 që tani më ka kaluar një vit dhe akoma është aktualitet dhe vijon të jetë aktualitet në vendin ton, ne kemi edhe probleme me punën, duket. Ne shqiptarët në gjithë historinë ton kemi patur probleme me punën. Dikush nuk ka punë, e ka shumë të vështirë të gjejë një punë. Nga ana tjetër, ka shumë njerëz të tjerë që punojnë më shumë se ç'duhet dhe punojnë më shumë se ç'paguhen. Problemet e punësimit janë të vërteta në këtë treg, veçanërisht grup moshat e reja karakterizohen nga një papunësi e lartë. Pra njëra ndër tiparet e punës në vendin tonë është papunësia në radhët e moshave të reja.
një tipar I dytë është të themi një lloj shpërputhje e asaj që kemi qenë mësuar me këto që jetojmë sot. Për shembull, për ta bërë disi më konkrete, ndoshta për dëgjuesit sot shohim prindër që nisen dhe shkojnë në punë dhe fëmia I kalojnë kafes ngjitur ku rri fëmia në kafe. Dhe është shumë e rëndë për një fëmijë, për një prind, më falni, të shkojë në punë edhe fëmijën ta lërë në shtëpi të pa punë ose të shohë që fëmia s'ka dëshirë të punojë. Kemi edhe një kategori tjetër që është kjo shpërputhja e madhe mes arsimimit dhe punësimit. Në vendin ton, veçanërisht arsimi shihet si të themi si një mënyrë për një status më të mirë, për një punë më të mirë. Por ne duke parë se shumë profesione nuk arrin dot të gjejnë punësim në vendet në treg, kjo ka krijuar një numër të lartë të papunësh. Ndaj edhe të flasim pak për problemet për cilat flet OBSH-ja në një treg kaq të madh ose më sakt në një treg me kaq shumë papunësi duket pak paradoksale, por bie dakord që nëse kjo ishte një panoram, pjesa tjetër është që të tjerë punojnë punojnë më shumë se sa 8 orarshi, punojnë më shumë se sa 5 ditë në javë. E vërtet. Dhe kjo I ezauron vjen një moment. Në fakt ky ka qenë dhe zbulimi I OBSH-s I bër, ku thuhet që puna me orare të zgjatura vret 745 mijë njerëz çdo vit. Çfarë do të thotë më konkretisht? Të punosh më shumë se ç'duhet dhe të paguhesh aq sa e ke orarin tënd të punës. Atëherë, OBSH-ja e përcolli këtë studim dhe ne në vendin tonë e morëm, si të them, prej BBC-s. Pra, këto janë dy institucione të rëndësishme, njëra informimi, tjetra e organizmit që lidhet me shëndetësin. Dhe këto janë rezultate që do të duhet të merren seriozisht, pavarësisht se shifrat ndonjëherë duke si kur nuk na përkasin ne, por prirja, dukuria është ajo që na shqetëson. Tash çfarë do të thotë? Nga njëra anë shfrytëzimi, besoj një pjesë e dëgjuesve mbaj mund ta shprehin shfrytëzimi njeriu nga njeriu. Kështu që kur ti shikon njerëz që punojnë edhe paguhen pak ose punojnë më shumë se sa 8 orarshi I ligjëruar dhe paguhen për vetëm për aq orë pune, natyrisht që gjëja e parë që mendon është shfrytëzim në rastin më, themi, më të parë. Dhe në rastin më të dytë është një abuzim I madh, është qytetar më shumë qytetar të lodhur, më shumë qytetar pa që nuk arrin të përmbushin mjaft nga detyrimet e tjera sepse 24 orë është ditë-nata për të gjithë. Dhe të gjithë ne si të rritur kemi disa detyra për të kryer në shoqëri. Këta janë njerëz të cilët për shkak se janë të detyruar të punojnë më shumë se sa 8 orarshi, janë më larg familjes, janë më larg detyrimeve të tjera që të vendos edhe tradita kulturore e një shoqërie, tradita familjare. Dhe shumë të tyra ndonjëherë mbeten pa I kryer. Janë qytetarë që familjarët e tyre u ndjejnë mungesë. Vërtet. Nuk janë pranishëm në mjaft nga zhvillimet e familjes. Nga ana e punëdhënësit kemi shfrytëzim, ndërsa njerëzit që punojnë më shumë, kam përshtymin që një ndër arsyet më kryesore që i bën pikërisht ata njerëz të punojnë më shumë se ç'duhet është vlera ekonomike. Sidomos në vendin tonë ndela. Atëre, arsye se pse punojnë më gjatë, pra me orare më të gjata, natyrisht është nevoja për para. Natyrisht është faktori, të themi, detyrimit që kanë për të kryer. Shumë njerëz janë krye familjar, kanë përgjegjësi ndaj ekonomisë familjare, për hir dhe të traditës tonë përgjithsisht, parat në shtëpi I sjell bashorti, burri I shtëpisë, djali I shtëpisë, dhe në shumë raste kjo është gjinia që shfrytëzohet më shumë ose punon më shumë se sa I takon të punoj, ligjërisht flasim, por po ashtu për shkak edhe të varfërisë, edhe gratë nuk mbeten pas dhe detyrohen të punojnë dhe të mbeten larg fëmijëve, të mbeten larg ekonomisë familjare ose detyrimeve që mund ketë edhe jeta në kuptimin kulturor. Dhe sigurisht arsyeja është gjithmonë nevoja për para. Në fakt studimi I kryer me organizatën ndërkombëtare të punës gjithashtu ka treguar se 3/4 atyre që kanë vdekur si rezultati orëve të gjata të punës ishin burra të moshës mesatare ose më të vjetër.
Po. Ashtu sikurse si e thëm neve pak më sipër. Patjetër që po, sepse mosha mesatare është aktualisht, të themi, ajo që mban peshën kryesore të ekonomisë së një vendi, në pikpamjen e ushtrimit të profesioneve, profesionistët I gjejmë kryesisht në grup moshën e mesme. Pse e themi këto, sepse këta janë grup mosha që tani më kanë kryer një cikël, kanë një përvojë dhe janë këta që janë shtylla kryesore e ekonomisë në cilën do shoqëri. Por me kapërcimin e moshës së mesme fillon një grup mosh tjetër e cila tek e cila shfaqen edhe çështjet të problemeve të shëndetit. Dhe në fillojmë të themi Nëse janë duan pirës, fillojnë probleme me mushkrit, jo gjithmonë natyrisht, por prirja është. Nëse janë, të themi të një grup moshe pak 50 e tutje, fillojnë probleme me tensionin, probleme me zemrën. Këto janë të gjitha, të themi, çështje të lidhura ngushtësisht me shëndetin, që mbi puna ose oraret e të zgjatura të punës ndikojnë natyrisht dhe prandaj OBSH-ja e vendos teksin tek ne, të themi nevoja për më shumë kujdes ndaj shëndetit dhe u adreson këtë punëdhënësve të cilët nuk do të duhet të shfrytëzojnë dobësitë ekonomike, nevojat ekonomike të punëmarrësve dhe të mos marrin parasysh edhe faktorët ose elementët shëndetësor. Si përkthehet kjo në vendin tonë, Entela? Unë mendoj që në shumë kategori Në fakt ky është një raport që ka zbuluar se njerëzit që jetonin në azin juglindore dhe rajonin e pajisorit ishin më të prekurit. Nga ana tjetër zbresin pak poshtë, vinë te Shqipëria jonë e dashur, që kanë mbështypjen e ka patur në kryefjalë gjithmonë këtë problematik sa I takon punës me orare të zgjatura. Atëhere, unë mendoj që veçanërisht në kushtet e ekonomisë të tregut, jo të gjitha profesionet ose jo të gjithë sektorët e respektojnë të orarin ligjor. Sikundër, jo të gjithë njerëzit në tregun e punës janë eficient tetor. Exact. Madje, ne kemi vime dhe nga një struktur mendësi e trashëguar ku nuk thoshim tetor pun, po tetor në pun. Dhe kjo ka lënë gjurmë. Dhe ne e shohim që çështje të disiplinimit me tregun e punës I kemi pak të zorshme. Madje, për të rikthyer pak në histori, Disa ditë përpara unë vizitova një ekspozitë që një koleg gazetar ka bërë tek Kalaja e Tiranës dhe ai fliste për tiparet e për mënyrën se si dëshironin qytetarët shqiptar në vitet 20-30 të pasuroheshin. Do me thëmë preferonin të qëndronin në kafe edhe puna të ecë të vetë ose para të fillonin të vinin vetë. Kështu që edhe nga pikpamja të themi e mendësis ndaj punës ne kemi mjaft dobësi. Por jam po ashtu dakord që aty ku te I kalohet orari ligjor edhe ku shfrytëzohet varfria, ku shfrytëzohet nevoja për punë, mendoj që aty kemi kaluar te antinjerëzorja. Diçka njerëzore që fatkeqësisht e shohim çdo ditë që ndodh në vendin tonë. Mirë, ora e zgjatur në punë ka mbështypjen që nuk ndikon vetëm fizikisht tek ne për problemet shëndetësore, po ka mbështypjen që Shëndeti mendor në këto momente dhe pikërisht për këta njerëz që punojnë më shumë se ç'duhet, mund të them që ka probleme. Apo jo? Ne duke u rikthyer edhe një herë tek tradita kulturore jona ose psikologjia jon shoqërore, nuk kemi qenë ndonjëherë të interesuar për çështjet e shëndetit mendor. Pse mendon që kemi respekt? Nuk e kemi. Është vërtet kjo, po, realisht nga bëshim përshtypje. Sepse për shembull Jemi në 2021-shin dhe akoma është tabu të shkosh te psikologu sot. Po jo vetëm ajo, nuk është thjesht tabuja, është edhe pamundësia, është edhe stepja se kush e di sa kushton dhe s'ka mundësi, është edhe për shkak se dëgjojnë që vërtet nuk kanë mundësi, por po të pyesin për shembull dëgjuesit tan të grupmoshës time fjala vjen, nënat e tyre ose edhe të kujtojnë pak fëmijërinë. Edhe nga pikpamja të ushqyerit, ne kemi qenë thjesht mbushnim barkun, thjesht mbanim shpirtin gjallë, nuk kemi qenë të edukuar dhe vështirësitë ekonomike, varfëria jonë, skamja e gjithmonshme në shumë familje shqiptare, nuk na ka dhënë të themi as mënyrë të respektojmë ose të dimë rëndësinë të ushqyerit. Tani duke kaluar tek shëndeti mendor, në piramidën e nevojave të Maslow, që ata që më dëgjojnë ndoshta e dinë mirë se ç'është,
nevoja për vetë aktualizim, për status social, qëndrojnë në majat e piramidës. Shumica e shoqërisë tonë qëndrojnë në bazën e piramidës, ku kemi nevojë të themi për ushqim, strehim, edhe mbajtje shpirtit gjallë, kështu që mbijetesi bie ndela. Eksakt, jemi shumica popullsisë është këtu. Megjithatë, unë gjithmonë mendoj se hapa përpara kemi bër. Fakti që ne flasim më lirshëm për shëndetin mendor, fakti që ne nuk hezitojmë të flasim për ankthin ose për disa frikra që na shoqërojnë, mendoj që kemi bër një hap përpara në drejtim të hapjes, edhe në drejtim të kërkuarit ndihmë, sepse dikush që të dëgjon fillon edhe mësohet edhe me këtë lloj shqetësimi dhe mbase të vjen një dorë dhe mbohemi pak më shumë empatik. Po un kam përshtypjen që në vendin tonë është e pamundur, si në çdo vend, për të mos e bërë asgjë situatën. Është e pamundur mos gjesh një person që nuk ka një problem dhe që nuk e thënë në gjuhë popullore, nuk e qan hallin me personin që ka në krah. Është një mingarkesë më duket mua psikologjike gjithë secilit. Që ne nuk po ndihmojmë dot veten ton, e thën më troç, jo më të tjerë. Kuptoj, më lejo. Ndaj është kjo pjesa që mua më bën përshtypje, pse të gjithë ne, pse ne si shoqëri e kemi ende frikë, e kemi ende për turp të shkojmë te psikologu, sepse mundësia kam përshtypje që kanë ndryshuar. Është më mirë, është më mirë. Po e kemi këtë sepse në nëse ti kërkon një ndihmë që lidhet me shëndetin mendor, automatikisht me perceptimi yt është se tjetri mendon se ti je i dobët. Dhe ne si kulturë në psikologjinë tonë shoqërore të dobtin nuk e duam, në kuptimin nuk është në vlerësimin tonë. Eksakt. Ose nëse shikojmë që është i dobët e mendojmë të pamundur, edhe i rrim larg atij. Kështu që ne nuk dëshirojmë të shfaqim një dobësi tonë në rast se kemi nevojë të trajtohet një çështje që na shqetëson psikologjikisht, për shkak se nuk duam që të na shohin si të dobët. Duam të kemi njerëz të afër, nuk duam të na largohen. Kemi frikën se na paragjykojnë që kush e di se çka ka bër. Ose kemi frikën se po na marrin për të sëmurë, për të çmendur, dhe stigma është një element mjaft i fortë që ne na shoqëron. Deri kur me këtë stigma? Ej, po. Kemi lëvizur, nuk kemi kaq keq. Tani më lejo të them për shembull një episod që unë e mbaj mend nga adoleshenca ime. Unë kam qenë 14 vjeç kur për herë të parë erdhën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës njerëzit që kishin emigruar gjatë viteve të regjimit komunist. Dhe më kujtohet një episod i vogël që mendoj se aty ka qenë, të themi, fillesa se unë pse unë përqafova këtë fushë të shërbimit psikoemocional ose social, shkenca sociale. Më kujtohet që një familjar i drejton një pyetje atij të ardhurit nga Amerika pas 40 vitesh. I thotë, "Po, a ke ndonjë shok atje? Në një hallet me kë i qan? A ke me këtë bisedosh?" Edhe ai thot, atje nuk ka kshu të vllajt, të motrat, të nëna. Ai të thot, shko te psikologu, ç'më vjen mua. Po. Domethënë, ishte një realitet që në 91-shin ishte tërsisht, si të themi, pa imagjinueshme për ne. Dhe po unë që u befasova dhe e dëgjova këtë moment, po unë jam ajo që e rikujtoj sot, dhe po unë jam ajo që flas për shërbime psikologjike në vendin tonë. Kështu që kemi bërë. Tani do thuash pse kaq ngadal. Po zhvillimi është të hedhësh një hap, sigurisht. Sado i vogël të jetë. Vetëm të ecim përpara është mirë. Por se sa shpejt apo se sa ngadal, kjo ka shumë elemente të tjera. Unë kam përshtypjen edhe të që është e rëndësishme edhe që gjithë secili nga ne të jetë dhe të ketë më në fokus veten e tij. Sepse ne dimë atë shprehje, psikologu më i mirë i vetes është të ndihmosh ti veten tënde. Po, unë dhe duhen nuk disa komponent kam përshtypjen dhe kjo pse jo të vlej si mesazh për të gjithë ata njerëz që mbase janë të mbytur në probleme dhe nuk po gjen dot një zgjidhje. Atëherë, shpesh herë ne mendojmë se i zgjidhim vetë. Shpesh herë ne mendojmë se hasa unë ja gjej dermanin vetes. Është mjaft e vërtet, në kuptimin që se cili prej nesh ka një potencial mental dhe një potencial, të themi, fizik për të përballur një situatë sa do e vështirë ajo të jetë. Sepse ne shikojmë në përditshmërinë tonë njerëz, të themi, nuk ka asgjë më të rëndë se sa humbja, për shembull. Dhe ne shohim njerëz që kanë humbur fëmijë, kanë humbur pjesëtar të rëndësishëm dhe vijojnë përpara dhe
jetojnë me gjitha të dhimbje të madhe dhe dalin nga jo errësira ku të përfshin një humbje, si që është zia, për shumë, dhe veçanërisht, gjatë Covidit ne pam, janë mbi 9300 jetë të humbura, vetëm gjatë një viti, ku shumicat e këtyre qytetarve tani më janë duke bashkjetuar me statusin e zis, dhe ata prap vjojnë, ecin e dalin për para dhe vjojnë. Kështu që mendoj se potencialet janë, por nuk dua të flas të themi si kur un jam pale interesuar, por I ftoj qytetarët të jenë pak më të hapur, të kenë pak më shumë besim, të kërkojnë ndihmë dhe të mos humbasin të themi atë që është bukuria e kulturës tonë, që është solidariteti me njëri tjetrin. Një ndër elementët që kanë ndodhur veçanërisht në vitet e fundit për shkak të korrupsionit në përgjithësi është humbja e ndjeshmërisë ndaj tjetrit ose humbja e empatisë e quajmë ne. Korrupsioni po e shkatërron empatin. Pra thjesht ti nuk do t'ja dish se çfarë ndodh me tjetrin. Nuk duhet, nuk është e mundur, domethënë, që gjithë jeta njerëzore të organizohet. Mua më duket sikur jetojmë në kohë simbioze tani më. Po. Edhe pse. Unë mendoj që kemi kemi mjaft të mira në gjirin tonë që na ndihmojnë të dalim nga vështirësitë. Jam e bindur që kudo ka të tillë. E kuptoj. Mirë, Entela e dashur, ndalemi edhe një herë te ky zbulim që më duket shumë tronditës, nga ana tjetër shumë frikshëm. Bota është 8 miliardë, ëh. Sa I takon orareve të zgjatura në punë, që tani më nga studimet e bëra thuhet që po vret njerëz. Nga ana psikologjike, Entela, çfarë pasojash sjell puna e zgjatur për njerëzit? Ja, për shembull. Cilat janë ato këshilla që mbase ne mund t'i ndihmojmë njerëzit sot? Ja, për shembull, një ndër termat që ne pothuajse nuk e kemi njohur fare, tani më ka hyrë në fjalor, e kuptoj që nuk është për fjalorin, nuk është në fjalorin e të gjithëve, s'ka si të jetë, është kjo dukuria të themi e ezaurimit ose burn out, I thonë në anglisht, ndjesë se nuk ja gjej dot të themi barazvlefshme të barazvlefshme në Shqip, por është dukuria e ezaurimit, e tej lodhjes. Konsumim profesional. E konsumimit, le ta quajmë një lloj raskapitje. Atëherë, pse ndodh kjo? Sepse kur ti tej kalon mundësitë e tua fizike, kur ti tej kalon mundësitë e tua të themi mendore, ajo reflektohet në gjithë mënyrën se ti, se si ti vepron, ose paraqitesh, ose performon, të themi kështu, në një vënd të caktuar pune. Mendoj se bie rendimenti, nuk e përqëndrim, të duket si kur imban gjërat nën kontrol, po tani më ato kanë filluar të dalin, nuk ke rezultate që të kërkohet të kesh. Pikërisht këtë që po thua ti, unë dhe ne të gjithë kemi parë që ka ndodhur pak muaj më parë në Rinas, ku kontrollorët e trafikut aerol të Alp Kontrollit kanë ndaluar punën ajo për shkak të pagës që kishin, për shkak të stresit në punë. Për shembull, po, të falenderoj që e solle këtë rast, mënyra se si u paraqit mediatikisht ajo ngjarje, ne na vuri përballë shumë elementeve, por kryesorja për mua ishte çfarë disa profesione kërkojnë një nivel aq të lartë të përqendrimit dhe një nivel aq të lartë të potencialit të vëmendjes veçanërisht, sa kur ti je me 1001 probleme, kur ti nuk arrin fal asaj page të mbyllësh asnjë nga problemet që ke, është e pamundur ta ruash atë performancë kaq të kthjellët dhe kaq të saktë sa të kërkohet. Dhe greva e punonjësve të shërbimeve të ajror në atë rast, kontrollorëve, pikërisht këtë na e dha si mesazh që shikoni njerëz, ka edhe profesione që kërkojnë një qetësi të madhe mendore, kërkojnë një ekuilibër shumë të fort, veçanërisht psikologjik, sepse ndryshe vën në rrezik punët e të tjerë, jetët e të tjerë. Më ka jo çdo lloj profesioni e ka këtë. Eksakt, eksakt. Më ka bërë përshtypje Entela, dhe pse jo për ta çuar në kryefjalë në këtë moment, që kanë qenë dhe të paragjykuar nga zëri që kanë çuar. Edhe ajo që më ka bërë më shumë përshtypje është që paragjykoheshin nga pjesa më e madhe e të gjithë atyre që Facebook-un e kanë. Kjo ndodh gjithmonë. Për shembull, letë kryefjalë që si ka mundësi ju që shajnë me gjithë rroga edhe. Dëgjoni, kjo ndodh pothuajse
gjithmonë. E thot populli ynë, thot hip se të vrava, sprit se të vrava, kjo është në psikën tonë. Për shembull, më lejo të sjell një gjë të vogël këtu në kujtesë, mbrëm për shembull përfaqësuesja e Shqipërisë këndoi në Eurovision, shkoi në final. Bravo. Të mos kishte shkuar, do e degeneronte. Do ishte masakruar në rrjet. Kështu që duhet jemi pak, të themi pak më më të vetëdijshëm. Nuk e di pse ne shqiptarët ose mirë me kenë shqiptar, vetëm atëherë kur kapim vendet e para, vetëm kur bëhemi krenar. Jo, po e shikoj këtë përgjithsisht kudo. Është shtirje. Nëse Entela si mendon? Është shtirje. Atyre mendoj, jo, nuk mendoj si shtirje, është në disa kategori, disa të ignorancë nga ana tjetër, nuk kanë një mendim të vetin, nuk janë autentik. Për shembull, si të them, unë e di si mendon ti, sepse ti kështu mendon gjithkund. Dhe ti e di si mendoj unë, sepse unë gjithmonë kështu veproj. Ka shumë njerëz që ndryshe të thonë, ndryshe bëjnë, se ende me veten e tyre nuk janë të qartë, se nuk kanë një mendim të konsoliduar, ndërsa sa i takon asaj që si shprehem në rrjet, si shprehemi në rrjet, mendoj se jo gjithmonë duhet të ulesh në rrjet, si të themi, të hysh edhe të komentosh. Kërkon një predispozit edhe pak shpirtërore të duhur, sepse mënyra se si e ti ajo pasqyrohet edhe në ato që ti shkruan. Exact. Kështu që paragjykimi në atë rast, të themi të drejtën, lidhe me disa element, edhe me mos njohjen. Njerëzit nuk e dinin që ne kishim edhe njerëz që pagueshin në këtë strukturë tregu, pune me paga ka ishte larta. Në vërtet. Nuk e kemi ditur, edhe kur e mësuam, disa reagonin, të themi, me zili, disa reagonin me këtë pavendosmërinë. Unë besoj se ne kemi bërë një hap të mirë me veten, se cili në qovë se kemi arritur të themi të kemi një mendim të konsoliduar dhe jo të shkojmë nga frynera, nuk tregon as forcë personaliteti, tregon që ende ke një pamaturi psikologjike dhe tregon që gjithë kohën që ke pasur në dispozicion për të rritur, për formuar bindjet e tua, nuk e ke shfrytzuar, jepi kohë vetes, krijo bindjet e tua, qëndrojo atyre. Dhe një element të fundit, sot për shembull në shkencat e komunikimit kemi parë që është mjaft e vështirë të ndryshosh mendimin tjetrit. Ajo që duhet është thuaj mendimin tënd, ballafaqoje mendimin tënd dhe jepi edhe tjetrit mundësinë të jap mendimin e vet dhe ti të ballafaqohesh me mënyrën si ai mendon. Po jo të më thuash një gjë dhe të mendosh një gjë tjetër. Është vërtet, e vërtet. Mirë. Entela e dashur, cila është këshilla jote personale për të gjithë ata njerëz që kanë arritur maksimumin e konsumimit profesional? Duke u rikthyer dhe prapse nuk e di pas kemi këtë manin për t'i ikur, për t'i shpëtuar këtë temë sot. Kush jeton veçanërisht në zonat e mëdha urbane, ka një tjetër ritëm dhe distancat, mënyra si janë shpërndarë, struktura e punës, organizimi, është ja atill që të përfshin, të rëmben edhe ndonjëherë të ngarkon aq shumë sa ti e ke të vështirë të orientohesh. Unë mendoj që ne folim pak për para për psikologët klinik, kërishim. Mendoj që tani më duhet bëhem pjesë e formimit edhe psikologët e organizatave të punës. Mendoj që vendet e caktuara të punës do të duhet të kenë pranë në stafin e tyre. Unë e di që kjo duket si utopi, por shoqëritë të përparuara e kanë, e japin këto mundësi, për që profesionet e caktuara, si për shembull gazetarët, kush e njeh gazetarin nga afër e di që gazetaria është një furrë e madhe buke që nuk ngopet kurrë dhe të zauron. Dhe është një shërbim që jepet në vazhdim në terma konkurenciale, në terma si të rëmbesh sa më shumë dëgjues, shikues, klikues. Dhe kjo dashje pa dashje të zauron. Profesionet e tjera për shembull siç janë të themi kirurgët, që janë profesione me përqendrim tejet të lartë, si që janë për shumë arsimtarët, që bëjnë një pun të themi që të ezauron me vite të tëra, me grupmosha të ndryshme, kështu me probleme nga më të ndryshme, të gjitha këto profesione, po edhe të tjera, dashje për pa dashje shkojnë drejt mbi lodhjes, drejt këtij ezaurimi. Këshilla në këtë rast do të ishte të mbajnë nën kontroll, të konsiderojnë se ditë nata është 24 orë për të gjithë, se ditët e punës me ligj, Organizata Botërore e Punës i ka vendosur 5 në 7 ditë të javës, 5 ditë pune nga 8 orë. Dhe
profesionet e tjera, cilat kanë një tjetër shtrirje, do të duhet po ashtu të ndjekin, të themi, kodet e punës, si që ka parashikuar. Do të duhet, sa shumë e dëgjëm të... Duhet të bëhet edukat, ndonjëherë ne tolerojmë, dhe kjo është arsye, sepse nuk zëmë vënd fjalët tona, për shembull, ose të njerëzve që flasin me vite, sepse është e vështirë të bëhet edukat një element. Po, si mund të bëj edukat një person, Entela e dashur që mbijeton, që realisht jeta e tij është të jetë e vështirë, nga ana tjetër ai punëdhënësi është në dieni të jetës së një punëtori që ka dhe shfrytëzon dyfish më shumë, nga ana tjetër edhe paragjykohen, janë pikërisht këta që paragjykohen, bullizohen në ambientet e punës. Si mund t'i ndihmojmë pikërisht këta njerëz që mbase e kanë shumë të vështirë ta mendojnë dhe ta perceptojnë që është një edukat dhe është e vendosur me ligj që duhet të punosh vetëm 8 orë dhe jo më shumë? Atëherë, mua më duket sikur ana ekonomika i po i robëron njerëzit sot. Gjithmonë ka qenë. Domethënë gjithmonë në treg janë dy palë. Është pala që kërkon ta ruaj status quo-n, pra të ruaj gjendjen kështu siç është. Dhe ky në rastin që ti more, është zakonisht punëdhënësi. Nuk i intereson shumë, bolt i kam mirë kështu siç i kam, punojnë si okay. Po ka dhe një palë tjetër që dëshiron ta ndryshojë status quo-n, pra që dëshiron të dalë nga kjo gjendje, dhe që janë zakonisht punëmarrësit. Tani, në shtresa të ndryshme, njerëzit reagojnë në mënyra të ndryshme. Në përgjithësi është elita ajo që e tërheq shoqërinë përpara, dhe ajo bëhet guida udhërfyesja për të tjerët. Kur ti shikon, të themi, pjesëtar në pikë të hallit, që janë të varfër, që janë tërsisht me 1001 probleme në familje, nuk mund të presësh që ai edhe të revoltohet për shfrytëzimin, sepse është tej mase i ngarkuar me problemet që ka. Por ai po, kjo është arsyeja sepse në vende të ndryshme njerëzit organizohen në vendin e punës, krijojnë ato aleancat e tyre sindikale, krijojnë lëvizjet e tyre brenda vendit të punës. Ka gjithmonë në një vend pune dikush apo disa që janë, të themi, guida për të tjerët, dhe ata bëhen zëri i revoltës. Sepse ne nuk revoltohemi, ndoshta do të tem për një emision tjetër, por unë mendoj që njerëzit duhet të marrin çështë kulturë, në një mësuar që nga koha e xhaxhit ul kokën dhe puno. Edhe ajo qëndron, por unë mendoj që njerëzit duhet të kuptojnë këtë gjë, që asgjë nuk është e lehtë. Edhe unë që flas këtu, edhe ai që më dëgjon, e ka një vështirësi, qoftë në familje, qoftë në jetën private, qoftë në jetën profesionale. Ka të tjerë që kanë më shumë se një. Por veçanërisht ky vit i fundit, ne na mësoi që dhe po i kthem studimit, që fjala shëndeti pa të tjera të rregullohen është fakt. Është shumë i vërtet. Dhe gjithsecili prej nesh do duhet të mendoj që i duhet shëndeti dhe për nesër. I duhet sot, për shembull, një pjesë e madhe njerëzve janë edhe të rinj dhe shumë nga problemet i te i kalojnë fal potencialit energjik që ka rinia. Por ka të tjerë cilët e kanë të vështirë që të merren, të administrojnë këtë gjendje. Mendoj që e rëndësishme është që të ndërthuret energjia e disave me përvojën e të tjerëve, që të bëhet, të themi, një mënyrë të menduari, por ka shumë vështirësi, do të thonë askush nuk duhet ta mendojë që jeta profesionale është e thjeshtë. Për ta mbyllur këtu, për ta mbyllur jo vetëm, por për shembull unë mbaj mend në një episod nga jeta e Thatcherit, ajo thoshte, nuk njoh askënd që të ketë ecur shumë, që të ketë bërë sukses pa u lodhur dhe pa punuar shumë. Ky është rregulli. E mbyllim me këtë super mesazh nga super sociologja Entela Binjaku. Faleminderit. Faleminderit shumë dashur që u bëre pjesë emisionit Kontakti i mëngjesit. Faleminderit ju. Dëgjuesit dashur, ne do shkëputemi për një hapësirë publicitare, është apo kemi këngën ti? Kemi këngë. Po, është Alban Ramosaj me këngën e tij më të fundit, pjesëmarrëse në këngën magjike të kësaj viti. Thikat e mia, ndërsa rikthehemi sërish në studio për të njohur me lajmet më të fundit sa i takon aktualitetit.